наполнится с копьем. Души, думал, что с тобой войса и мил. О, фронт, дашу и пасхаш, мы шпирт и чват мотон. Лет мо флет, пиву зоте ми, а то душе жди, не секрет. Emisionit XXL Band dhe Elita. Mirë se erdhët. Elita dhe XXL Band me këtë këngë natyrisht kanë fituar adrenalina, kanë fituar çmimin Best New Artist në Top Fest 7. Kthehen pas kaq kohësh për të prezantuar një event tjetër të rëndësishëm për ta, që është pikërisht videoklipi i tyre i parë. Do ta prezantojnë në pjesën e 4 të emisionit. Kështu që e përcjellim Elitën me një duart rrogitje tani. Dhe do t'i kemi përsëri këtu në studio XXL dhe Elita, por ndërkohë kemi personazhe tjera. Ajo është një shkrimtare, është një zonjë e cila sa herë vjen në Tiranë natyrisht vjen edhe në Top Show. Është, le të themi, është talenti i saj, talenti për të shkruar, talenti si publiciste dhe talenti si shkrimtare, i cili tashmë është përqafuar edhe në nivel ndërkombëtar. Por kësaj here vjen në Shqipëri për të prezantuar ribotimin e librit të saj të parë, që është Dashuri e huaj. Është një grua e jashtëzakonshme me një raport krejt të veçantë me të vërtetën, është Elvira Dones. Edhe pse jemi në këto ditë të nxehta që ka filluar tashmë dhe natyrisht presim çeljen e sezonit turistik, ai nuk vjen sot për të folur për cilësinë
e Bregdetit për cilësinë e turizmit në Shqipëri, por vjen për të prezantuar një libër për cilin ai u bën ndërmjetës dhe në një farë kuptimi edhe bashk botues për përkthimin në Shqip të ujkut gri. Është një prall apo është le të themi një histori e vërtet, është në dëshirën e njerëzve për ta besuar historia e Adolf Hitlerit dhe dashurës së tij të jetës Eva Braun e kanë vrarë veten apo jo? Sipas këtij libri, jo. Vjen Auron Tare. Mirë se erdhe edhe një herë Elvira. Dashuri e huaj, pse vendoset ta ribotosh që nga botimi i parë i Pegi në 1997? Në radhë pare ka botuar Brikena Çabej, botime Çabej në 97. Botime Çabej ka qenë parë. 18 vjet për parë. Po, 18 vjet për parë. Tani vjen nga Pegi. Tani tashti vjen po, në ribotim. Përse? Sepse shumë lexues ndërkohë kanë kërkuar ndër vite, ma kanë kërkuar mua, ma kanë kërkuar botuesve të tjerë. Kështu që ka qenë një ide e vjetër për ta ribotuar në një farë mënyrë, pastaj siç është gjithmonë në kursin e gjërave të tjera që njeriu bën, vjen një moment dhe thot pse jo, dhe ishte natyrisht ideja e botueses Loretta Abrahami për ta ribotuar librin, kështu që vendosëm ta ribotojmë tani. Shitja e parë, le të themi, imagjinoj që nuk ka qenë të paktën në atë periudhë, nuk ka kaluar me shumë vëmendje për shkak edhe të 97-s, periudhës vështirë, të asaj periudhe etj etj. Do të thashë kjo një arsye. Kundërta, ka qenë kundërta, ka qenë një libër që ka pasur shumë vëmendje atëherë. Njerëzit në një farë mënyrë u rigjendën atë libër, lexuan disi veten e tyre, ishte e ardhmja, ishte e shkuara shumë e afërt e Shqipërisë në atë moment, kështu që pati një rezonancë të madhe. Pastaj u botua në gjuhën italiane ku pati një sukses të konsiderueshëm, shumë të mirë. Edhe mendoj që kjo dhe e solli librin përsëri dhe kjo më bëri dhe mua të thosha përsëri, okay, e botojmë këtë radhë. Do gjejmë diçka të re? Një reflektim mbi të shkuar, mbi ato vite që është prekur dashur... libri është fjala. Domethënë, jo, ribotim. Jo, libri nuk për një autori nuk ka përse ta prek librin atë pikë sa të ndryshoi përmbajtjen e tij. Ajo që bëm ishte një rishikim i disa gjërave të vogla që unë doja të shikoja, ishte një punë e vogël redaktoriale, por shumë e lehtë, pa kapur absolutisht përmbajtjen e tij. Jo, është i vetmi libër autobiografik i yti që deklaruar. Është i vetmi libër autobiografik. Është gati një si në kish, një lloj rrëfimi. Aso kohë po, unë do të kaloja, e kam thënë dhe në intervista tjera, në një farë mënyrë nga historia personale, sepse ishte një histori rebelimi, ishte një histori çmendurie në një farë mënyrë, ishte një histori e një njeriu, një fëmije të vogël, një vajze të re aso kohë që pastaj në një farë mënyrë tha mjaft edhe ikup dhe bëri një hap në një moment të në 30 sekonda, si thot fjala. Por me kalimin e kohës, me kalimin e viteve, me jetën time gjithmonë jashtë vendit, kam takuar kaq shumë histori të tjera si imja. Kaq shumë njerëz që në një sistem autarkik, në një regjim kanë bërë pastaj thyerje të mëdha. Edhe në thelb ky është edhe pse libri në një farë mënyrë kërkohet edhe sot nga lexuesi, sepse shikojnë vetvete në disa hapa të tyre më të vegjël, më të mëdhenj, por në një perkurs që bën njeriu gjatë jetës, kështu që ky është libri. Kjo është historia, pastaj si gjithmonë autori ka një pikë vështrim të vetin, lexuesi shikon gjithmonë vetveten këtu ose aty, është diçka shumë subjektive si gjithmonë. Ishte një nevojë për ndjesë të paktën edhe ndaj djalit? Aso kohë po, por nuk dua ta bëj absolutisht në një gosip letrar sepse nuk është. Aty si ishim ne, si u rritëm ne, si u rritëm ne në një farë mënyre pa fëmijëri, ne u bëm vajza dhe djem nga fëmijë e kaluam në pleq në një farë mënyre. U rritëm shumë shpejt sepse ashtu ishin kushtet. Kështu që në qoftë se në atë periudhë pati një lloj katarsis si për mua me kalimin e vitit, me kalimin e librave, me shkruarjes e librave të tjerë, me gjithë dokumentarët që kam bërë, me punën gazetareske, ke një tjetër distancë, pastaj e shikon pikërisht me syrin e si ishim atëherë, çfarë na ka mbetur nga ajo, cilit ishin ato plagë, si i kemi edhe elaboruar në një farë mënyre. Pra është një vështrim mbrapa edhe për të parë vetveten edhe sot. Nuk ka nostalgji aty për atë çfarë ka qenë? Jo, nuk mendoj. Për atë periudhë të jetës në Shqipëri.
Për rinin të paktën në atë periudhë. Po, tash njeriu nostalgji për rinin do ta ketë kudo që ti je, do ta ketë në çfarëdo lloj rrethane, sepse është e lidhur me shumë gjëra. Nëse ka një nostalgji në atë libër, është nostalgjia e asaj jete që ne bënim të lidhur me librat, ne jetonim për librat, ne kalonim një libër brenda 24 orësh nga një herë, se ishte një libër i ndarluar dhe kalonim 2-3 shok dhe ishte një çmenduri e madhe për ta mbajtur librin të fshehur dhe në të njëjtën kohë për të mundur ta kalonim librin deri në fund. Në këtë kuptim po ka një nostalgji të asaj që ne ishim atëherë, ne shikonim botën nëpërmjet librave sepse muri që kishim përpara ishte aq i madh sa nuk mund ta kapërzonim dot. Kështu që ishte ndjenja jonë e lirisë nëpërmjet asaj që lexonim. Por a e shihni juve, zonja Donec, Shqipërinë edhe si burimin e gjithë këtyre frymëzimeve? Do të thonë, çdo gjë nis këtu dhe pastaj ndoshta grykderdhjen e kanë edhe në vende që ti shkon, që ti i prezanton të gjitha punët tuaja. E kam fjalën këtu edhe për romanin Burneshat, vjen, studion, duket sigur jeton epoka të ndryshme, i mbledh pastaj të gjitha. Do të thonë, a Shqipëria burimi? Në pjesën më të madhe po, unë kam shkruar 7 romane në gjuhën shqipe, po shkruaj një roman tjetër tani, kam shkruar 3 romane në gjuhën italiane, 2 prej tyre natyrisht janë të lidhur me Shqipërinë, njëri nuk ka absolutisht asgjë shqiptare. Po, Shqipëria natyrisht që është djepi, është burimi, është një tokë që të ofron kaq shumë material sa është e pamundur ti qëndrosh indiferente në një farë mënyrë, do të ishte një mëkat i madh. Jo vetëm sepse është një pjesë e identitetit, jo vetëm sepse është gjuha që flet, gjuha e nënës, ndërkohë kanë hyrë gjuhët e tjera, ndërkohë duhet më qëllon shpeshherë të mbroj Shqipen nga gjuhët e tjera, nga influencat e tjera. Por shkoj dhe nga shkoj dhe në Shqipëri kthehem, sepse është bukur të kthehesh në ato vende ku ngjarjet ndodhin, në të mirë, në të keq, ka një pasuri, ka një intensitet të jetës. Pastaj njeriu kthehet gjithmonë në tokën e tij, kthehet edhe në ato vende ku nuk ndodh asgjë. Në një farë mënyre, sepse në syrin e jashtë ndoshta nuk ndodh asgjë. Ndërsa për atë që e ka tokën e tij, shikon gjëra që ndodhin. Domethënë e shihni veten edhe si dëshmitare të shumë gjërave që ndodhin. Edhe ndjesi ndodhem të mbahem gjithmonë axhornuar me aq sa më lejon dhe puna ime gazetareske dhe jeta në perëndim gjithkohës midis Zvicrës dhe Amerikës. Unë në 12 vitet e fundit jetoj në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe kam mbuluar, jam marrë me tema të forta të mëdha gazetareske. Kështu që sa herë që koha ma lejon, me shumë vëmendje, me jashtëzakonisht shumë vëmendje, i përkushtohem Shqipërisë. Por sot në Top Show, në Tiranë, jeni më e lumtur për praninë në Panajir, në Tirana Open, me ribotimin Dashuria Huaj, apo me të çmimin që ka marrë Burneshat, filmi. Nuk ka 24 orë që është marrë çmimin në San Francisco. Po, çmimi në San Francisco ishte çmimi i tretë i atij filmi dhe mua më gëzoi më shumë sepse është qyteti i zemrës time, është qyteti im. Në një farë mënyre më gëzoi më shumë se dy çmimet e tjera që mori filmi. Nga ana tjetër nuk kam absolutisht asnjë lloj merite, vazhdoj ta them dhe këtë gjë. Pa asnjë lloj modestie false sepse vërtet kjo është e vërteta, nuk unë kam shkruar librin, filmi është diçka tjetër, është një autor i tjetër. Keni pasur me Bispurin, keni pasur bashkëpunim. Kemi qenë në po thjesht në një marrëdhënie krejtësisht të shkëputur të ndikimit. Ka qenë një dialog i bukur, por unë nuk jam pjesa e skenarit dhe ka qenë thjesht një marrëdhënie miqësie, një shkëmbim her pas here mendimesh, jemi mbajtur gjithmonë në kontakt me njëra tjetrën. Për te i politesës dhe natyrisht gëzimit që gjithsesi te ky film edhe emri yt është, sepse është romani juaj që e ka frymzuar Laura Bispurin. Po, kur keni parë filmin, e keni imagjinuar që do të ishte ashtu, ka ndryshim nga libri, apo ka lëvizur në linja dhe je e kënaqur ti vetë para se ti japin çmimin asaj? Po, dëgjoni, unë jam dokumentariste përveç shkrimtares, kështu që duke e njohur mirë atë gjuhë, duke hëngër buke, dokumentar, e kinema, e letërsi, të rjetën, duke e njohur shumë mirë gjuhën, sepse unë dhe dokumentarët e mi mbaj kamerën kuriz, bëj montajin, bëj sonorizimin, kështu që duke e njohur gjuhën, kam shkruar skenar filmash artistik, më është shumë e qartë që një vepër letrare është jo një gjë krejtësisht besnike asaj që bëhet në një film. Ajo që mua më ka pëlqyer nga filmi dhe Laura Bispuri dhe grupi i filmit ma dërguan me njëherë sa po e mbaruan, nuk ka humbur absolutisht shpirtin e librit, bukurinë e maleve shqiptare, ka natyrisht disa përzgjedhje, disa
përzgjedhjet të saj që janë krejtësisht të autores. Është një film autori, është dhe prandaj dhe po pëlqejet nga kritika dhe prandaj dhe po pëlqejet edhe nga juritë e festivaleve. Është tamam një film evropian autori. Kështu që po, mua më ka pëlqyer, pastaj gjithmonë gjërat janë subjektive. Çdo njeri që shikon një film ka subjektivitetin e vet, secili nga ne që jemi dhe të ulur këtu, secili ka një interpretim të vetin për një film, por a është e vërtetë që keni jetuar në ato zona, e keni studiuar mirë si fenomen, keni jetuar gjatë dhe pastaj e keni? Po, un kam qenë për 6 javë mbasi pa ta shkruar librin. E pata, ky libër është shkruar në gjuhën italiane, kështu që unë ja dërgoj botuesit tim italian Feltrinellit, por në një farë mënyrë shkrimtarja brenda me ishte e kënaqur, sepse kisha vite që ndroja, kisha vite që studioja për ato gra, por në një farë mënyrë nuk i kisha prekur me dorë. Prandaj dorëzova librin atëherë dhe dokumentaristja në mua kishte akoma nevojë të shkonte në malet e Shqipërisë, në bjeshkët e Dragobis, në Mokën. Prandaj dhe unë nisa pastaj me një kolegun tim amerikan dhe ishte ka qenë një koproduksioni i kompanisë tonë Dones Media për llogaritë të televizionit zviceran, për televizionin publik zviceran për cilin unë punoj. Kështu që shkova po për 6 javë në malet e Shqipërisë dhe unë kështu përgjithsisht e kam jetuar Shqipërinë. Në Tiranë kam qenë gjithmonë shumë pak kohë. Gjithë dokumentarët që kam bërë për Shqipërinë kam ardhur pak ditë në Tiranë dhe pastaj kam qenë e ikur nga jugu në veri të vendit. Ka akoma çfarë zbulosh këtej? Absolutisht po, akoma më shumë, edhe subjekte, sot subjekte që si thua e ngacmojnë publikun perëndimor, po them. Unë nuk kam shkruar për publikun perëndimor, edhe kjo është diçka që në një farë mënyrë më bezdis. Ama njerëzit e thonë këtë, do në gjithmonë ka ca subjekte të cilat gjënden dhe janë më pikante, më kurioze, më gati-gati egzotike për publikun perëndimor. Siç janë burneshat në Shqipëri, që natyrisht, apo ku di unë, çështja e gjakmarrjes, trafiku i femrave, subjekte që kanë qenë her pas here në librat tuaj, të gjitha. Subjektet që kanë qenë nga një tjetër pikë vështrimi sidomos çështja e trafikut njerëzor, me cilën unë jam marr shumë, jo vetëm me vajzat shqiptare, por edhe me pjesën tjetër, me vajzat nigeriane, ka qenë një periudhë gjatë me cilën unë jam marr me trafikun njerëzor. Temat e mia kanë qenë gjithmonë të lidhura me të drejtat e njerëzit, kanë qenë gjithmonë tema të forta. Për shembull, unë jam marrë në Amerikë për 7 vitet e fundit me temën e dënimit me vdekje, duke bërë dy dokumentar të gjatë. E kam fjalën pse duhet të na shqetësoj ose pse duhet të na tremb, jo sepse ne kemi këtë fenomen. A është ky fenomen? A ka qenë një fenomen yni? Është. Por, është në zhdukje sipër, le ta marrim dhe ta diskutojmë. Pastaj, si gjithmonë dihet që media gjejnë diçka që është interesante dhe kapen mbas asaj. Kjo nuk do të thotë që ase ul Shqipërinë, ase ngre Shqipërinë dhe plus që shkrimtari nuk është i huazuar ose i paguar nga një zyrë turistike. Shkrimtari bën punën e tij, pastaj kush e kupton e kupton, kush nuk e kupton nuk e kupton. Unë nuk i shikoj gjërat, patriotizmi është diçka që mund të hapi një bisedë krejt më vete. Unë nuk isha absolutisht në mund të shkruaj diçka sensacionale. Për mua ishte e rëndësishme vetmia e këtyre grave. Ato lloj jetësh janë të burgosura në një farë mënyrë dhe duhet një guxim jashtë zakonisht i madh për të dalë nga ajo lloj gjëje. Po, ky ka qenë pikë vështrimi im. Absolutisht, po në këtë kuptim, okay, këtu ka tu mund të hapim debate në lidhje me këto, atë çfarë them unë, her pas here mendohet që, okay, ne bëjmë subjekte, ne shkruajmë, por ka një të shkruar për Shqipërinë dhe ka një të shkruar për jashtë, sepse ne jemi aq vend i vogël sa që duhet kemi gjëra shumë veçanta për ta ngjallur interesin e publikut matan detit. Un shkruaj për të shkruar, nuk shkruaj për të ngjallur interesin e atyre andej, sepse po të ishte për atë mund kisha gjetur të bëj aparat duke shitur domate ose duke bërë një biznes. Do ishe një tregtar suksesshëm, por në kuptimin që temat me të cilat unë jam marrë përgjithsisht janë tema që nuk shesin në kuptimin komercial të fjalës. Nëse shkrimtari do të fillojë të bëj ato për llogaritje dhe ka shkrimtar që i bëjnë, ka siç dim kanë zhanre të ndryshme letërsie. Unë nuk mendoj që merrem me atë lloj letërsie. Nuk merrem absolutisht me letërsi sensacionale. Atëherë, cilat janë subjektet që po presin në Shqipëri për t'i zbuluar? Nëse është sërish femra në qendër të vëmendjes? Është un po kthehem, jam në fund fare të rifiniturave të fundit të një romani që kam në gjuhën italiane.
A ishte bazuar me një histori të vërtet dhe zhvillohet në Texas, midis Meksikës dhe Texasit. Ndërsa jam duke shkruar një roman në gjuhën Shqipe, kthehem pra me librin e 11 në gjuhën Shqipe, po, është një temë shqiptare e cila zhvillohet midis Shqipërisë, San Franciscos edhe New Yorkut, edhe një dy vëndeve të tjera që prek aty këtu. Është një temë shqiptare, po, është një temë shqiptare dhe në të njëtën kohë zhvillohet nga kjo anë dhe nga jo anë e oqeanit. Sa ditë do jesh kësa herë në Tiran? Unë u bëra një periudhë, u bën gati 2 muaj që jam në Tiran dhe këtë radhë do të qëndroj më tepër, sepse jam, kam disa projekte në përduar, kështu që këtë radhë kam ardhur për të qëndruar dhe jam duke qëndruar dhe duke shkruar. Që nge, pas ka ardhur në kohën e fushatë elektorale, e ke ndjekur të ngacmon? E kam ndjekur, natyrisht, sepse përgjithsisht ndjek Shqipërinë, si që thash edhe nga largë, por natyrisht në ekonominë time të ditëve, nuk jam gazetare që meret me politikën lokale për ditë në Shqipëri, e ndjek me interes dhe dua të shikoj rezultatet, natyrisht, por Shqipëria, kur vjen dhe e shikon dhe e jeton, si që po e jetoj unë këtë periudhë, është ndryshe se sa kur vjen me një kamera në kuris dhe nisesh për të bërë atë temë të veçantë. Pra ju e dini më mirë se unë ka shumë shtresëzime për të njohur Shqipërinë, duhet Tiranën për të pasur, për të jetuar në, si qytetare e thjeshtë e rrugëve të Tiranës, ku Shqiptari dhe niset përgjithsi si kur nisemi në luftë në mjes, do me thënë, aqë stresuar është jetë, aqë të ngatruar janë gjërat në një farë mënyre për mua është kurioze, jashtë zakonisht kurioze, pikërisht të rishik, të kthehem edhe ta rijetoj si qytetare e Tiranës. Në këtë kuptim, jam shumë e zëmë. Ke vendosur t'jesh më relaksuar, tani, me këtë loj jetë në Tiranë. Aqë sa mund të relaksoj Tirana, jo, për mua është më relaksuar se San Francisco nga Johan, sepse... Gjithsesi, ti e ke shtetësinë shqiptare apo jo? Unë e bëra në shtetësinë shqiptare sepse kishte vite që në një farë mënyre më mërziste, jo më mërziste, jo nuk kishte absolutisht, kam dy në shtetësit e tjera, atë zviceranën dhe atë amerikanen, por përse jo, në kuptimin që jam shqiptare dhe mora kartën e identitetit tim shqiptar. Do votosh, do me thënë. Do votoj, po. Lidhja është kurta. Po e paske ndjekur, që nge futur të mam në këtë pjesën e jetës të Tiranës tani, duke qënë se edhe do votosh, nuk po të pyesi për preferencat, sepse është, apo i tregon? Jo, nuk kam përse ti tregoj, janë vota është diçka personale. Jam duke studiuar gjërat, si që thashë nuk dua absolutisht të nxjerë konkluzionet për shpejtuara, edhe sepse roli im është gjithmona e midis... Kur i vështron gjërat si shkrimtar, është një gjë. Kur i vështron gjërat nga pikë vështrimi i gazetarit që në atë moment të jetës ti po meret me diçka, me një temp të përcaktuar, është diçka tjetër. Në këtë moment jam duke e parë nga këndë vështrimet të ndryshme dhe është vërtet intensive në këtë pikë vështrim. Në këtë pikë vështrim. Okej, do këthemi pak tek ujku gri. Në fakt mua nuk e ti më pëlqen më shumë ujku i murëm, pse ja keni vënë ujku gri? I murëm në quajtëm ne të emisioni, po gri e ka në original. Ok, ndjekim këtë insert që është në fakt një ekskluziv i... I 2013. 2013, si 2 viteve më parë, me autora urontaren në kjo historie ujku të murëm dhe këthejemi në bisedë për librin pastaj. Ndjekim. Libri juaj i fundit i sapo botuar ka hapur një debat në qarqet e gazetarisë botërore, por edhe në ato historike. Nëse dikush të dy vitet ju prezanton dhe këtë ngjarje që ju e keni shkruar, a mendoni se do t'ja vlenë ta lexoja? Jo, t'jemi sinqert me ju, në fillim unë mendova se kjo histori do t'ishte një histori e lehtë, një ato histori të teorive të konspiracionit, si ato me UFO në Antarktidë. Unë isha në Argentinë për një seri dokumentaresh për luftën e Falklandit, si dhe për historinë e fëmijëve të humbur të revolucionarëve Argentinas. Në këtë kohë dëgjova për një histori që ishte shumë e njohur në Argentinë, dhe flitej se Hitleri kishte vdekur shumë vite më vonë pas luftës në Argentinë. Unë sigurisht e dija që me mira nazist kishin shpëtuar dhe jetonin në Amerikën e Jugut. E kisha lexuar shumë herë historinë e Hitlerit, që kishte vdekur në bunker së bashku me të dashurën e tij Eva. Sigurisht, kjo që dëgjova më duk si një histori pa rëndësi.
Problemi ishte se pasi un fillova të interesohesha më shumë për këtë ngjarje dhe të shikoja historinë zyrtare të pranuar pas luftës, parë se kjo histori kishte shumë pikë pyetje. It was full of holes. Are you sure about this? The real story was full of holes. Ky ishte inserti ekskluzivit të shfaqur në Top Channel 2 vjet më parë me autor Auron Taren, i cili intervistoi autorin e Ujkut Murm apo Ujkut Gri, Aratisja e Adolf Hitlerit. Ka shumë zëra që thonë që në fakt kemi të bëjmë një nga të shumta teori konspiracioni që shfaqen gjithandej dhe po të besoni me tek këto lloj teorish, Elvis Presley do ishte gjallë, Jim Morrison do ishte gjallë sot, Bob Marley e shumë të tjerë, domethënë. Shumë e vërtet, sigurisht dhe mua në fakt më troj që autori, sepse është një gazetar i njohur britanik, ka marrë pjesë në luftrat e Ballkanit, ka qenë disa herë në Shqipëri në 97, 98, në luftën e Bosnjës, në Kosovë, etj. Etj. Pra një gazetar i njohur, ka punuar për BBC-n, Reuters-in, Sky News, etj. Etj. Kishim njerëz të përbashkët të njohur, dhe kur më ra në dorë ky libër, po lexoja me kërshëri si një nga ato historitë që sapo ju përmendët. Por në fakt, fakti që kur ky libër doli në Angli dhe pati goxha debat, unë pash me vëmendje dhe mendova që do të ishte me interes për ta intervistuar autorin, sepse në atë kohë libri ishte bërë një bestseller. Ishte intervistuar autori në disa nga kanalet më të mira angleze, edhe në Europë, kështu që pse jo dhe për televizorin Top Channel. Kështu që për mua ishte më tepër një histori interesante për t'u treguar, pra për një variant i ri i treguar, por sa më tepër të lexosh dhe sa më tepër të shikosh si thua faktet që ky dhe Gerard Williams dhe kolegu i tij kanë sjellë në këtë libër, fillon të mendosh paksa ndryshe, paksa jashtë historisë zyrtare të asaj që ne njohim. Dhe ndoshta kjo ishte, si thua, dhe shtytja më e madhe që unë vendosa dhe kur dokumentari doli në Shqipëri me dy seri, pati shumë debate, pra. Debate, pati shumë goxha. Do u duk që njerëzit me tërmend kishin kishin të rrequr. Këto lloj teori është përgjithësi të rreqin. Sigurisht, po. Do ky është edhe kurthi që kanë ato, do të janë interesante të tërheqin, fillojnë të të mbushin mendjen. Ty të mbushin mendja tani që Jo, fare, nuk më mbushin mendja sepse përsëri unë mendoj që lexuesi apo shikuesi është ai që siç tha Elvira përpara, secili e percepton në mënyrë të ndryshme. Megjithatë, mua ajo që me të vërtet më ka tërhequr dhe më ka bindur është fakti që ka pasur një plan të mirë menduar të elitës gjermane që të mos e linte vendin siç e la mbas luftës parabotërore, pra në një ekonomi të rënuar, në një politikë të rënuar, por të krijonte një ringritje të re. Dhe fakti që ka fakte të pamohshme këto 70 vitet që nga data e dhe jemi fiks në 70 vjetorin, prandaj edhe ne menduam ta nxirrim librin në këtë kohë, që një seri një numër i madh gjermanësh emigruan në Argjentinë në mënyra nga më të ndryshme, në mënyra të fsheta, sekrete, nëpërmjet kanaleve të kishës katolike etj etj, emigruan në Argjentinë ku prej kohësh kishte një plan të mirë menduar për të kontrolluar ekonominë dhe politikën e Argjentinase. Ka tashmë dokumenta të ardhura nga arkivat perëndimore që Eva Peroni dhe Huarte Peroni ishin agent të Abwehrit gjerman, pra dihet ka dokumenta tashmë që ata kanë shërbyer për Gjermaninë për një kohë gjatë dhe mbas Gjermaninë naziste. Për Gjermaninë naziste ishin rekrutuar që në vitet 35-36, më vonë me ndihmën e gjermanëve erdhën në kryet e Argjentinës dhe elita e bankave dhe
për shembull është fakti që roja personali i Evitës ishte Otto Skorzeny, famshëm komandanti i trupave gjermane të forcave speciale. Pra, ka pasur një plan mirëmenduar gjerman që të rifillonte, si thua, ekonomin ta fillonte nga Argentina. Po pse nga Argentina? Ka në fakt në libër trajtohet me shumë interes pse Argentina, pyetje shumë e rëndësishme. Argentina sepse për vite me radh, që nga vitet 20 ka pasur një emigracion shumë të fuqishëm dhe të pasur në Argentinë, ku pronar të mëdhej tokash, sidomos në Patagonia, që ishte fundi i Argentinës, kishin bler me mijëra hektar dhe kishte koloni të vogla gjermane. Ishte një vend larg Evropës, vend i cili i prapambetur në kohë, pra nëse flasim në kohë. Dhe çuditërisht mbas vitit 45 Argentina fillon dhe renditet shumë shpejt. Për shembull në 49 Argentina ishte vendi 5 në botë që kishte avionët supersonik. Një kapërcim shkencor jashtëzakonshëm për shkak gjermanëve, po thua. Për shkak gjermanëve. Tjetër do në si thua faktet forta që japin peshë si thua teorisë së gjermanëve në Argentinë ishte operacioni famshëm që amerikanët bën për tërheqjen e trurit gjerman në Amerikë, ku më i famshmi që njihet në Amerikë është Von Brauni, i cili është dhe dokumentari famshëm me Kennedyn, të dy bashkë duke shtypur sustën e raketës që shkon në hënë. Von Brauni ishte një oficer i lartë nazist, një talent i jashtëzakonshëm, i cilit ju nduaj identiteti, por u dërgua në Gjermani së bashku me gjithë ekipin e tij. Nga Gjermania në Shtetet Bashkuara. Patjetër, të njëjtën gjë bën anglezët. Ishte ekipi i cili po projektonte bombat e famshme. Të njëjtën gjë bën anglezët, të njëjtën bën gjë rusët. Pra, forcat e mëdha fituese u munduan të merrnin njëri tjetrit elitën gjermane të shkencës, të teknologjisë. Në këtë libër Adolf Hitler dhe Eva Braun ndihmohen nga aleatët për të bërë atizëm? Jo, sipas këtij libri, i cili siç thash, domthonë ka pasur goxha debate dhe në Shqipëri zakonisht vjen gjatë pak më vonesë, ky debat ka 3-4 vjet që është bërë kur ka dalë libri. Pra ka debate sepse ka disa fakte shumë interesante që kanë ardhur për herë të parë. Për shembull dëshmia e pilotit, një pilot me origjinë nga Afrika e Jugut, i cili çuditërisht ishte nga pilotët e eskortës Hitlerit, i cili kur ka dalë në gjyq në Varshavë në 48, në dëshmitë e gjyqit, thotë që shiko, unë nuk kam pas dorë në atë që akuzonin në Varshavë, sepse unë kam qenë në fluturim që kam çuar Hitlerin në Spanjë. Dhe është një telegram i cili shkon në Moskë, ku lajmërohen byra politike e Bashkimit Sovjetik, që është një personazh i tillë i cili bën një dëshmi të tillë, u kontrollua nga ana dhe nga ana mjekësore, se mos kishte probleme dhe ishte një person i cili fliste realisht sepse i kontrolluan dhe pastaj dokumentat. Teoria tjetër është që version, domthonë ishte Stalini ai që i gjeti trupat e Hitlerit dhe të Eva Braunit në bunker të djegur dhe ndërkohë krijoi ident tek aleatët që ata nuk kanë vdekur por janë aratisë. Është tashmë kjo teori tashmë ka rënë sepse para është dëshmia e Marshalit Zhukov, i cili disa javë mbas marrjes së Berlinit thotë që ne nuk i kemi gjetur trupat. Më vonë sigurisht rusët kanë dëshmuar një gjë të tillë, është një dokumentar i cili tregon dhe se si u dogjën u hodhën në lumë etj. Por mbas rënies së Bashkimit Sovjetik, në arkivat e hapura të KGB-s ka dalë dhe një pjesë e Kafkës së Hitlerit. Dhe para disa vite përpara National Geographic ka bërë një dokumentar, një ekspedit për këtë gjë dhe ka rezultuar që kjo kafkë pretenduar është kafka një gruaje. Pra dhe kjo nuk ka lidhje me atë çfarë ka mbetur nga kafka Hitlerit. Pra, megjithatë që mos si thua fokusohemi pikërisht te kjo sepse dhe titulli i autorëve është provokativ sepse duan të kapin audiencën, por unë personalisht besoj që ka qenë një plan shumë mirë menduar gjerman i cili ka emigruar. Kjo del nga libri. Absolutisht, do më shumë se sa arratisja Adolf Hitlerit
bëhet fjalë për këtë lloj plani dhe këtu prap jemi në teori konspirative si ato teoritë judeo-kristiane që duan të kontrollojnë financat e botës. Jo, sepse në këtë rast kemi një elitë gjermane e cila po shkon në Argjentinë për të kontrolluar edhe një herë financat e Argjentinës dhe rikthimin pastaj në ngritjen nga hiri në Gjermani. Jo rënien, jo financat e Argjentinës, po financat e veta, sepse dihet që gjermanët nëpërmjet Zvicrës nxorën nga Gjermania një sasi jashtëzakonisht shumë të madhe valutët huaj, veprat e artit etj etj. Për shembull është një dëshmi shumë interesante që unë e përdora në dokumentar, një generali të njohur britanik i cili para vdekjes ka deklaruar se në 47 në Mosgaboj ka qenë në ndjekje të Martin Bormanit, e ka ndjekur deri në Bari kur ka hypur i veshur si prift në një anije që në Gjenova pastaj ndryshoi anijen dhe përfundoi në Argjentinë. Dhe megjithëse ka kërkuar disa herë Londrës që ta arrestonte, nuk e lejuan bë lan që tikte. Është një dëshmi i personaliteti shumë serioz në Britani, pra njëri që nuk kishte pse të gënjente ashtu tepër. Po edhe pas 70 vjetësh vazhdon të ketë ende pikpyetje dhe njolla të errta në ato ditë fundit të rënjes së nazizmit dhe natyrisht edhe të elitave naziste. Sepse sigurisht është një mister, pra fakti që aleatët nuk mundën ta provonin, për shembull është një një dëshmi e njohur e një prej britanikëve, një Hugh Trevor Roper, i famshëm profesori Oxfordi, i cili u mor me këtë çështje, por dhe i thotë që unë thotë kam dështuar në intervistimin e njerëzve më të afërt të Hitlerit, sepse u kapën nga rusët dhe u çuan direkt në Moskë dhe mbas 15 vjetësh ata që shpëtuan u lejuan të riadësoheshin dhe dëshmitë e tyre kanë qenë kontradiktore, pra nuk është se ka pasur një histori të mirë dokumentuar nga të gjitha aleatët, prandaj vazhdon dhe kjo mister i pa zgjidhur ende sot 70 vjet më vonë. Në rast se për një moment do besonim si të vërtetë këtë shpjegim. 70 vjet më vonë, përveç faktit që më në fund doli e vërteta në dritë. Cili do të ishte ndikimi? Nuk them, shiko, unë nuk pretendoj. Ose pse ka interes sot? Ky fakt, përveç daljes së vërtetës. Po fakti që ne jemi mbledhur sot të diskutojmë, tregon që ka interes, apo jo? Prandaj kemi marrë dhe po diskutojmë. Si studiues, si këtyre çështjeve. Kjo pastaj unë mendoj që e gjitha kjo histori është një debat shumë i madh midis përfundimit të luftës dytë botërore, e cila rreshtoi, si thua, lindjen dhe perëndimin në krahët kundërta, dhe të dy krahat duke akuzuar njëri tjetrin për shembull për përfshirje të dhe me nazistët, megjithse ishin fitimtar, por siç e dim nga historia zyrtare, rusët gjithmonë kanë akuzuar në përgjithësi britanikët për shtyrje të gjermanëve kundër Rusisë. Më vonë rusët akuzonin amerikanët për ndihmën që u dha nazistëve gjermanë që shkuan në Amerikë, ndërsa palët aleate bënin të kundërtën me rusët etj. Pakti i famshëm i mosulmimit i mosulmimit etj. etj. Pra, hym në si thua historia më të komplikuara se sa ne jemi në gjendje t'i kuptojmë apo t'i interpretojmë. Libri nuk ka don këto ditë ka dalë apo jo? Dje u prezantua, me bashkë me Alfredin nga shtëpia botuese Elga Sikët, i cili ai si thua i ka për zemër këto. Dhe kur diskutuam për ta sjellë në Shqip, ishte si thua jashtëzakonisht shumë i kënaqur sepse ai ka botuar disa. Ti ishe ndërmjetësuesi për drejtën e autorit dhe në fakt duke qenë se u bëra dokumentarin, shumë njerëz thoshin ora pse mos e lexojmë librin edhe. Kështu që morë drejtën e autorit, dhe botuam. Okej. Okay. Ju falenderoj, Elvira Adones që ishte me ne në pjesën e tretë, falenderoj Auron Tarin gjithashtu, do ta mbyllim jam XXL me ne, do ta mbyllim këtë pjesë Elita me XXL. Dhe do të qihemi në pjesën e fundit. Pas edicionit shkurt të lajmeve të orës 22:30. Elita XXL. Yeah.
Started slow, but a bitch you in a fight, girl. Hey, I